Punimet e artistit suedez August Strindberg vazhdojnë të mahnisin publikun edhe 100 vite pas vdekjes së tij. Janë djaloshi djallëzuar me shumë talente për të treguar. Kështu është titulluar ekspozita organizuar në Berat nga ambasada suedeze në Shqipëri. Në ekspozitë ngjyrat e pikturës bashkohen me emocionet e blicit të fotografive. Drejtori I Galerisë së Arteve Nezira Agosi dhe kuratori kësaj ekspozite shprehet se artisti vjen me krijimet e tij në pikturë dhe fotografi duke dhënë veten në role të ndryshme e duke sjellë portrete dhe autoportrete psikologjike, ndërsa pikturat e tij paraqesin kryesisht detin si burim frymëzimi. Këtë ekspozitë August Strindbergu, mjeshtri I madh suedez, vjen me një seri I fotografish, kryesisht autoportretesh të veta, portretet që ai ka sjellë në këtë ekspozitë janë gjithat karakterit psikologjik, gjithat karakterit impresionant. Ekspozita në Berat vjen pas prezantimit në Muzeun Kombëtar në Tiranë dhe prezantimit në Maqedoni.